nderuar kryetari i radhës së Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë, kryegjyqi botëror i bektashinve, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, i nderuar kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, Haxhi Bojar Spehia, i nderuar kryepeshkopi kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, fort lumturia juaj, Anastas Janullatos, i nderuar president i konferencës i peshnore të Shqipërisë, shkëlqësia juaj, Monsignor George Frendo, i nderuar kryetari vllazërisë ungjillore të Shqipërisë, pastor Ylli Doçi, të nderuar autoritete fetare, miq e të ftuar. Sot, në ditën e parë të pranverës, kam kënaqësinë e veçantë të vlerësoj me dekoratën e lartë nderi i kombit institucionin e Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë për kontributin e çmuar dhe të jashtëzakonshëm në ruajtjen, promovimin dhe përçimin tek të gjithë qytetarët tanë, e sidomos tek brezat më të rinj të frymës së dialogut, tolerancës, bashkëtesës, harmonisë dhe mirëkuptimit ndërfetar. Veçanërisht sot është shumë i rëndësishëm ky rol i pasvendësueshëm i juaj, sepse vendi ka më shumë nevojë se asnjëherë për kontributin dhe për kushtimin e të gjithëve, dhe veçanërisht të mëtrinjve tanë, për të mos u larguar, po për ta kërkuar dhe gjetur të ardhmen në dhënën e tyre në paqe dhe harmoni me njëri tjetrin. Për të krijuar familje të shëndosha dhe të qëndrueshme, për të krijuar komunitete në harmoni, për të krijuar mirëqenie dhe për ndërtuar Shqipërinë tonë të përbashkët në frymën e bashkëpunimit dhe të mirëkuptimit që ju e përçoni çdo ditë përmes misionit tuaj fisnik. Për këtë arsye, kjo dekoratë është unikale, sepse unikale është tradita e jashtëzakonshme e mirëkuptimit, sepse unikale janë vuajtjet dhe sakrificat, rënja dhe ringritja e juaj dhe jona e përbashkët. Pas ringritjes së besimit fetar në vitin 1990, krijimi i Këshillit Ndërfetar ishte më pas një nga aktet më të shquara për forcimin e paqes shoqërore dhe harmonisë në vendin tonë. Ndaj ne sot përkulem me nderim të thellë ndaj themeluesve të këtij Këshilli, të katër krerëve të komuniteteve tradicionale fetare në Shqipëri, Haxhi Selim Muça, fort lumturia e tij Anastas Janullatos, Monsignor Rokmir Dita dhe Haxhi Dede Preshat Bardhi. Të nderuar miq, harmonia shpirtërore, kulturore e fetare e popullit ton është e lidhur me tiparet më të mira të tij, me besimin ndaj Zotit, si dhe dashurinë për lirinë e fjalës, të besimit dhe të mendimit. Përgjatë gjithë historisë së tyre, besimtarët shqiptarë kanë bashkëtuar jo vetëm në festa dhe trishtime, por edhe në të gjitha betejat për liri, për pavarësi, si dhe në momentet më të shënuara të kombit tonë. Shpata e diktaturës do të binte një lloj e pamëshirshme mbi të gjithë prisit e institucioneve të besimit dhe njëkohësisht duke vendosur edhe kazmën mbi xhamit, mbi kishat dhe mbi teqet. Ndaj ringritja e objekteve të kultit 30 vite më parë, pas ndalimit brutal dhe të pashëmbull 23 vjeçar të besimit, i parapriu edhe lëvizjes së dhjetorit dhe i bashkoi sërish shqiptarët të gjithë për rrëzimin e diktaturës. Të nderuar anëtarë të lartë të Këshillit Ndërfetar, pas ringritjes e konsolidimit të besimit në gjithë vendin, merita juaj e jashtëzakonshme ka qenë se ju arritët në vitin 2007 të zhndëroni në institucion këtë traditë të bashkëtesës sonë fetare. Këshilli juaj tash më zhndëruar në një forum të qëndrueshëm dhe tepër aktiv për promovimin e dialogut ndërfetar, duke dhënë mesazhe të qarta bashkëpunimi dhe optimizmi shoqërisë sonë, si dhe mesazhe të përgjithshme drejtuar politikës shqiptare apo edhe faktorit ndërkombëtar për të mirën tonë të përbashkët. Modelin shqiptar të dialogut dhe tolerancës ndërfetare ju e keni lartësuar dhe përçuar në të gjithë botën. Ju jeni tashmë një faktor shumë i rëndësishëm edhe për integrimin dhe tonë familjen evropiane, duke argumentuar gjithmonë se shqiptarët janë pjesë e vlerave dhe identitetit euro-atlantik. Të nderuar miq të Këshillit Ndërfetar, ne jemi të ndërgjeshëm se do duhet ende edhe shumë punë në përsosje dhe konsolidimin e demokracisë dhe për rritjen e qëndrushme dhe për misionin e gjithë shqiptarëve. Me këtë rast, do dëshiroj të theksoj edhe një rëndësim që merë këthimi i plot dhe pavones i pronave të gjithë komuniteteve fetare si premis e konsolidimit dhe vazhdimit të misionit tuaj të pasvendësueshëm. Koha ka treguar se shoqëria jonë është bërë më e mirë fal punës tuaj të palodhur, sepse morali dhe parimet tuaja qëndrojnë në themel të demokracisë, të drejtësisë, por edhe të familjes dhe komunitetit.
të nderuar klerik të presidencës të këshillit ndërfetar. Shoqëria jon ju është mirënjohëse për angazhimin e palodhur në edukimin dhe arsimimin e brezit të ri, me dije, me filozofi fetare dhe mbi gjitha me dashuri njerëzore. Bashkësitë fetare që ju përfaqësoni janë faktor shumë të rëndësishëm edhe në ndihmën ndaj stresave të pambrojtura dhe atyre në nevojë. Prandaj sot ju gëzoni respektin e shqiptarëve dhe objektet tona të kultit janë zhdruar në vatra përkraje, përfshirje sociale, por edhe shpresë për ta në të gjitha fatkeqësitë natyrore, në përmbytjet, në tërmetet apo edhe së fundi në përballimin e një pandemie mjaft sfidante. Për gjithë çka ju keni bërë për ngjalljen e besimit, për forcimin e dialogut, të moralit dhe për ndriçimin e shpirtit të qytetarëve tanë dhe të shoqërisë sonë, ju jemi mirënjohës. Ndaj nëpërmjet këtij vlerësimi të lartë, dua t'ju inkurajoj të vazhdoni të qëndroni në këtë traditë të ndritur dhe të jeni pjesë udhëhecëse e përpjekjeve të shoqërisë shqiptare për një botë të pasur me virtyte, me vlera shoqërore dhe kultura besimi që respektojnë njëra tjetrën. Urimet më të mira Këshillit ndërfetar edhe për të ardhmen, shëndet, paqe, mbarësi e gëzime, Zoti bekoft shqiptarët dhe Shqipërinë. Faleminderit. Ftojmë anëtarët e Këshillit presidencial të Këshillit ndërfetar të zënë vend në krahët e Presidentit të Republikës. Vendosin pastaj. Ju lutem mund të zini vendet dhe ftojmë kryetarin e radhës së Këshillit ndërfetar, kryegjyshin botëror Haxhi Dede Edmond Brahimaj. Me emrin e Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. I nderuar Presidenti i Republikës, shkëlqyesia juaj, i nderuar Ilir Meta. Të nderuar vëllezër të mi, prisë të Komitetit Fetare në Shqipëri. Të nderuar pranishë. Më lejoni që në cilësinë e kryegjyshit botëror të bektashive dhe të drejtuesit të Këshillit ndërfetar të Shqipërisë, falënderoj Presidentin e Republikës për konsideratën dhe nderin e lartë që shpreh përmes kësaj deklarate. Zoti i lartësuar na dhe të fuqi të gjithëve ne këtu dhe miliona ndjekësve tanë të ruajmë dhe zhvillojmë më tej parimet dhe realitetet e mrekullueshme të dialogut dhe mjekuptimit fetar në Shqipëri. E lidur 14 vite më parë, Këshilli ndërfetar në Shqipëri do të merrte përsipër rolin e madh, jo vetëm për të hedhur dritë mbi thesarin e mjekuptimit fetar në vendin tonë për gjatë shekujve, por edhe për të promovuar vëllazërinë e besimtarve tanë në kushtet aktuale sipas divizës emblematike "Pa dhe nuk ka fe". Ky këshill fal mbështetjes së spikatur të liderëve fetar, por edhe të pjesëmarrësve të tjerë mundi të bëjt në vazhdimësi një sintezë të qartë të kontekstëve fetare jo thjesht në Shqipëri e Ballkan, por edhe më gjerë, duke qenë kurdoherë në anën e të drejtave të lirive dhe të drejtave njerëzore, duke afruar me frymën e harmonisë të gjithë besimtarët dhe devocionit Krijuesit. Ka qenë pikërisht kjo frymë e cila ka mundësuar vijimësinë e vëllazërisë sonë. Një herazi ka denoncuar çdo shfaqje të politizimit,
të besimit apo të keqpërdorimit të tij në dëm të paqes universale. Gjej rastin këtu të bëj një falënderim në formë homazhi para arsve tanë Haxhit Dereshat Bardhi, Sabri Koçit, Haxhit Selim Muçës dhe im Zot Rok Mirdita, të cilët vunë gurë dhe partë themelit në institucionin e Këshillit Ndërfetar Shqiptar, si dhe u përgëdesën në çdo rast me vëmendje dhe urtësinë e tyre për lartësimin e modelit të mrekullueshëm të vajzës sonë fetare. Ne udhëheqësit më të rinj jemi krenar të ecim në gjurmët e tyre. Të nderuar pranish, dekorata e lartë nderi kombit që na godot sot na kujton të gjithëve se vlen të ruajm dhe të pasojmë më tej. Në këtë kontekst, sfidat janë të shumta, por ne mund t'ja dalim përmes rrugëve shpirtërore të afrimit tek Krijuesi. Me frymën tonë të derisotme, ne do të pasurojmë këtë traditë, duke trokitur në dyert e Evropës shpres plot për qelin e tyre, por kurdoherë me identitetin tonë fetar, kulturor dhe njerëzor. Zoti na bekoft gjithëve. Amin. Nderuari Haxhi Bujar, Spehu, kryetari i Komitetit të Muslimanëve të Shqipërisë, përshëndetjen e rastit. Me emër të Zotit Mëshirues, Mëshirbërës, paqja, mirësia, begatia e Zotit Krijuesit të gjithësisë, qofë mbi gjithë profetët e kaluar që kanë sjellë njerëzimit mesazhet e paqes dhe të harmonisë me njëri tjetrin. Shumë i nderuar Presidenti i Republikës, Zoti Ilir Meta, të nderuar vëllezërit e mi, krerë të komuniteteve fetare tradicionale të Shqipërisë, të nderuar të pranishëm, miq të ftuar. Falenderoj Presidentin Meta që na mblodhi së bashku për të dekoruar Këshillin Ndërfetar të Shqipërisë. Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë është historia jonë e përbashkët, është shembulli që vendi ynë i jep botës në aspektin e lirisë së besimit të gjithë secilit, si dhe kultura jonë e harmonisë dhe dialogut ndërfetar dhe më gjërë. Gjej rastin të kujtoj sot 3 nga 4 firmëtarët e parë të Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë, të cilët nuk ndodhen më midis nesh: Haxhi Selim Muçën, Haxhi Dedereshat Bardhin dhe Monsinjor Rok Mirdita, Zoti i past mëshiruar në anën e ti. Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë është institucionalizimi i harmonisë fetare në vendin tonë. Është diçka unike nga e cila edhe vende shumë të përparuara mund të marrin shembull Shqipërinë. E çmoj shumë nismën e Presidentit të Republikës së Shqipërisë, Zotin Ilir Meta, si përfaqësuesi më i lartë i shtetit, si simboli i unifikimit të kombit tonë, dekorimin e Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë. Kjo nismë është një mesazh i fortë për unifikimin, bashkimin dhe prosperitetin as të domosdoshëm për vendin tonë. Ne jemi të angazhuar të gjithë si krerë të komuniteteve fetare të ruajmë dhe të çojmë më tej këtë traditë të mirë dhe shumë të bukur të çmuar si modeli për kryer. Edhe një herë ju faleminderit, Zoti e bekoft vendin tonë të dashur. Faleminderit. Fjala për fort lumturinë e ti, Zotin Anastasia Nullatus. Your Excellency, President, beloved brothers of heads of the religious communities here in Albania, beloved Presbyterians. Shkëlqësia juaj, Zoti President, vëllezërit e mi, drejtuesit e komuniteteve fetare, të nderuar Presbyterians. Because we have this unity in our Kesilia, I thought that only the President will speak. Përderisa kemi të unitetin brenda nesh, vëllezër, mendova që vetëm presidenti do të fliste. Then excuse me that I am not prepared for really a real... Dhe kërkoj ndjes që nuk jam përgatitur për një fjalim. Nevertheless, I remember two things. First, gjithsesi mendoj, kujtoj dy gjëra, pikë së pari. With great emotion I remember the other three that we decided to found this Keshili.
me emocion të veçantë kujtoj tre personat e tjerë që vendosëm të themelonim këtë këshill. Selim Muçaj, Babareshat, Rokmirdita. Zotin Selim Muça, Babareshatin dhe Rokmirdita. This happens so simply, so spontaneously. Kjo ndodhi në mënyrë të thjeshtë dhe spontane. The second point is that our council opened the door and the bridge with something that is universal. Së dyti, këshilli ynë hapi dyert edhe një ur për diçka që është universale. Even from many decades, it was created the Conference for Religion and Peace, and after with the name Religions for Peace, with center in New York. Prej dekadash ishte hapur organizata Fet për Paqen, por më pas u hap edhe Religion for Peace, Fet për Paqen me qendrën e saj në New York. I had the opportunity to be member of this conference. Kisha mundësinë të isha antar i kësaj konference. Then one of our first priorities in Albania when we received the freedom of religion was exactly not only among ourselves but also to be members of the universal family in this perspective. Dhe një nga prioritetet që kishim pas hapjes së lirisë së besimit në vendin tonë ishte që jo të kishim vetëm harmoninë midis njëri tjetrit, por edhe të ishim pjesë e kësaj harmonie në mënyrë universale. Then it is something that perhaps it is not very well known here in Albania that we represent the country all over the world. Është diçka që ndoshta nuk është e njohur mirë këtu në Shqipëri, që ne përfaqësojmë Shqipërinë, vendin në të gjithë botën. Our council is member of this universal body Religion for Peace. Ky këshilli ynë ndërfetar është pjesë e fetëve për paqe. We give the witness not only in Albania itself. Por ne nuk japim dëshminë vetëm brenda Shqipërisë. But in the whole world. Po në të gjithë botën. That this country is in the front of this religion coexistence. Dhe ky këshill, ky vend është në pikë së parë të bashkëtesës fetare. Even we make a small correction, let us say. Ne bëjmë edhe një rregullim ose një korrektim, mund të themi. For the first time we used more the word harmony than tolerance. Për herë të parë ne përdorim më shumë fjalën harmony se tolerancë. In the word tolerance there is something a little arrogant. Në fjalën tolerancë është diçka arrogante. Who am I that I tolerate you? Kush jam unë i cili ju toleroj ju? With the word harmony something more beautiful. Po me fjalën harmoni është diçka më e bukur. All of us we keep our differences and identity. Të gjithë ne ruajmë diferencat tona dhe identitetin ton. But we create a wonderful harmony, a message for the whole world. Por ne krijojmë një harmoni të bukur, një mesazh për të gjithë botën. We are thankful to his excellency the president because from the beginning he was so near to us. I jemi mirënjohës shkëlqësisë së tij, Zotit President, sepse që nga fillimi ka qenë shumë pranë nesh. I think that he is an official member of our Keshil. Mund të themi që ai është një antar jo zyrtar i një antar zyrtar i Këshillit tonë ndërfetar. We are not very well in protocol, but I think that we have the possibility to decide about this. Ne nuk jemi mirë në çështën në këtë pikë në protokollin ton, por mendoj që mund ta marrim gjë të tillë, një vendim të tillë. Really, I believe that the most important in the modern world is freedom and love. Me të vërtet, unë besoj që në botën moderne, gjëja më e rëndësishme është liria dhe dashuria. And faith opens the door in order to these two realities. Dhe besimi, feja, hap rrugën për këto dy realitete. We are thankful for everybody who helped for the realization of this process. Jemi mirënjohës për të gjithë personat që ndihmuan në realizimin e këtij procesi. Mirënjohës, zoti president, gjithmonë me urtësi dhe dashuri dhe shpresë. Shkëlqësia e tij im zot George Frendo. Shumë nderuar zoti president, shkëlqësi. Paqja fitohet me luftë. Tingëllon shumë paradoksale, por
që të fitojmë paqen, duhet të luftojmë kunder krenaris, egoizmit, gjelozis. Dhe ne gëzohemi se në fakt jetojmë në harmoni. Shoqëria ka nevojë jo vetëm për politikën, por edhe për besim. Sepse është politika që ndryshon strukturat, por është feja, besimi, që mund të ndryshoj zemrat. Dhe ne krenohemi tu në Shqipëri për faktin se besimet e ndryshme nuk janë një rrezik për shoqërin. Madje japim shembul një harmonie shumë të fort. Pse jetojmë në harmoni? Sepse kemi pasur fat që gjithmonë besimet tona këtu në Shqipëri kanë vlerësuar më shumë atë që na bashkon se sa dalimet që na bëjnë besimet e ndryshme. Dhe ajo që na bashkon është besimi in monoteist dhe bindja që të gjithë kemi një rol shumë të veçantë në shoqëri. Dhe për këtë arsye unë dëshiroj të shtoj të them se kjo ceremoni po bëhet në një moment shumë të rëndësishëm për Shqipëri, sepse jemi vetëm 5 javë largë zgjedhjeve dhe dëshiroj që të theksoj se është edhe detyra e politikanëve të shohen jo aqë shumë atë që i dalojnë, por atë që i bashkonë, që është mire për bashket. Këtë uroj une politikanëve tanë në këtë moment, si edhe faktin që mund të mësojnë diçka nga ne besimet e ndryshme. Jemi të ndryshem, por jemi të bashkuar në dashuri, në bindje që kemi diçka shumë të rëndësishme për të kontribuar shoqërisë sonë. Ju falenderoj. Kryetari Bashkësisë Ungjillore të Shqipërisë, Pastor Ylli Doçi. I nderuar Zoti President, të dashur vëllezërit e mi të komuniteteve të ndryshme fetare dhe të nderuar pjesëmarrës. Nuk është rastësi që Shqipëria ka një bashkëjetesë të admirueshme ndërfetare me harmoni shoqërore midis idhëtarëve të feve të ndryshme. Sepse pikë së pari shqiptarët janë edhe një kombë etnik, pavarësisht çdo dallimi tjetër fetar apo politik. Presidenti i Shqipërisë me shumë të drejtë dhe me largpamësi e nderon sot Këshillin Ndërfetar të Shqipërisë. Sepse Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë përfaqëson jo vetëm këtë harmoni shoqërore shqiptare të fetarëve të ndryshëm që kanë ndarë me njëri tjetrin hallet e tyre historikisht. Por dhe kjo është veçantia e rëndësishme që unë dua të theksoj sot, Këshilli Ndërfetar shqiptar ngjiz, reflekton dhe përçon nivelin më të lartë qytetërimor, atë të tolerancës së vërtetë ndërfetare. Do ta shpjegoj pak, sepse nuk jam në kontradikt me konceptin e parafolësit tim të dashur të kishës ortodokse. Kjo arritje, kjo tolerancë ndërfetare, që Këshilli Ndërfetar shqiptar mishron, mbështetet mbi kontekstin shqiptar të harmonisë sociale të vëllezërve me besimet të ndryshme. Largpamësia e këti vlerësimi sot, qëndron në synimin e arritjes së përhapjes më të gjerë të kësaj tolerance të vërtet ndërfetare, të kësaj tolerance që mund të apërkuvizojmë kështu, ku se cili është i vetëdijshëm plotësisht për dallimet e rëndësishme dhe të patjetërsueshme fetare nga tjetri, dhe pikërisht duke ditur këto mos pajtime teologjike, bashkëpunon në harmoni vlazërore, ashtu si që përmendi parafolësit tanë, për të qenë, për të patur të njëjtën paqe dhe sukses të shoqërisë sonë të përbashkët pluraliste. Këto vlera të tolerancës ndërfetare që ekzistojnë midis nesh dhe që përfaqësohen denjësisht nga Këshilli Ndërfetar Shqiptar,
Nuk janë vlera që mbijnë vetvetiu në mendjen e njerëzit, por ndërtohen me formim të qëllimshëm social, arsimor dhe kulturor. Prandaj, është tepër e rëndësishme që harmonisë shqiptare historike Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë i ka vendosur mbi ballë kurorën e rrallë në gjithë botën e qytetruar, atë të tolerancës vllazërore ndërfetare. Faleminderit Zoti President.